Shqiptarët i përjetuan në ankth 3 ditët në pritje të paqes në Kosovë. Në Selinë Qëndrore të NATO-s në Brukseli, ku që nga 24 Marsi i këtij viti, Aleanca Atlantikut dhe Veriut vendosi të përgjigjej me gjuhën e forcës së regjimit të Miloševićit, orët e pritjes ecnin ngadalë. Në 78 ditët e bombardimeve ndaj Jugosllavisë, selia Aleancës ishte e pushtuar nga qindra gazetarë të huaj, pothuajse nga e gjithë bota. Në javën e fundit të luftës, miqtë të privilegjuar të NATO-s ishin edhe një grup gazetarësh të mediave elektronike shqiptare. Aleanca e priti me optimizëm të matur hartimin e projekt rezolutës për Kosovën nga ministrat e jashtëm të grupit të 8 në Kërn. Zëdhënësi NATO-s Xhemi Shi e kushtëzoi me një herë ndërprerjen e bombardimeve me tërheqjen e të gjitha trupave ushtarake serbe nga Kosova. Now of course it is up to President Milosevic to demonstrate through his actions that he is going to keep the commitments that he has made. Dani i qytetit u kushtëzua më pas nga peripecitë e bisedimeve në Kumanov me gjeneralëve të NATO-s dhe të ushtrisë jugoslave. Serbët po luanin deri në momentin e fundit me padurimin e NATO-s për të hyrë në Kosovë. Pas 20 orë bisedimesh nga çadra e tij në Kumanov në kufirin jugoslavo-maqedonas, Gjenerali Anglez Majk Xhekson të mërkurën në mbrëmje i dha fund hamendjeve për fatin e luftës. Gjeneralët e ushtrisë jugoslave kishin pranuar më në fund të largoheshin nga Kosova për të zëvendësuar nga 50.000 ushtarët e NATO-s. Aleanca vendosi të fusë me njëherë trupat paqëruese në Kosovë, sapo të niste tërheqja e ushtarëve të parë serb. Ajo që ka vlerësoi më tepër në NATO ishte pjesëmarrja e 10.000 ushtarëve rusë në misionin paqëruesës në Kosovë nën komandën unike të Aleancës. Rokitja e akrepave të orës së paqes ishte ndjerë fuqishëm nga Kumanova në Bruksel e më pas në të gjithë kryeqytetet e botës. Pas mbledhjes urgjente të Këshillit të Ambasadorëve të Vendeve Anëtare të NATO-s, sekretari i përgjithshëm i Aleancës, Javier Solana, deklaroi zyrtarisht fundin e bombardimeve. Ky vendim u përshëndet më njëherë nga ambasadori i Shqipërisë në NATO, Artur Kuko, i cili ngriti zërin ndaj masakrave, diellive dhe shkatrimeve që po kryenin ushtarët serb gjatë rreqjes nga Kosova. Megjithatë, fantazma e luftës ishte vrarë. NATO e kishte fituar betejën për Kosovën, duke hapur kështu rrugën e kthimit të refugjatëve në shtëpitë e tyre. Parashikohet se vetëm 50% e të dëbuarve mund të rikthehen në Kosovë në 3 muajt e ardhshëm. Zyrtarët e lartë të Aleancës kërkojnë nga UÇK-ja që të mos krijojë incidente gjatë rreqjes së trupave serbe. Vendimi i ndërprerjes së sulmeve ajrore ishte marrë me konsensusin e të gjitha vendeve anëtare të Aleancës. NATO e kishte vlerësuar situatën si në aspektin politik dhe në atë ushtarak. Gjenerali amerikan Wesley Clark, komandanti suprem i NATO-s, kishte arsyetuar në terren vendimin e marrë duke i paralajmëruar serbët të përmbajnë marrëveshjen së nënshkruar në Kumanov. Shtabi suprem i forcave aleate, ashtu siç quhet ndryshe pjesa ushtarake e NATO-s, ndodhet disa kilometra larg Brukselit në Mond. Për 3 muaj me radhë në këtë ndërtesë, Clark dhe gjeneralët e tij kanë përcaktuar objektiva që janë bënë më pas në shënjestër të fredhave dhe raketave të NATO-s. Që nga viti 94 Shqipëria bën pjesë në partneritetin për paqe të NATO-s me vendet e Evropës Lindore. Pozicioni që ka mbajtur shteti shqiptar gjatë muajve të konfliktit ka gjetur simpatinë e zyrtarëve të NATO-s. Shqiptarët kanë kontributin e tyre në vendosjen e paqes në Kosovë, deklaroi gazetarëve shqiptar para largimit nga Brukseli zëdhënësi i Aleancës Xhemi Shi. Ndaj NATO duhet të luajë rolin e saj në rindërtimin e Shqipërisë. U larguam nga Brukseli në ditën kur paqja në Kosovë ishte jetuar vetëm 24 orët e para. Shekulli i ri po hapte një epokë të re për shqiptarët, rrugën që të dërgon në Europë.